Një blok rrugësh dhe rrugicash në lagjen 10 të Durrësit vuajnë prej vitesh mungesën e investimeve nga ana e pushtetit vendor. Është një zonë e gjendur në një prej lagjeve më të vjetra të Durrësit, dikur një prej zonave më të gjelbëruara të këtij qyteti. Mungesa e kanalizimeve dhe gjendja mjaft e rënduar e infrastrukturës rrugore këtu mbeten ndër shqetësimet kryesore të banorëve, të cilët shprehen tepër të zhgënjur nga ky realitet, duke i kujtuar pushtetarëve se kujtohen për ta vetëm në fushatë elektorale, ku dhe premtimet nuk kanë munguar, por prej vitesh asgjë nuk është bërë. Ta kur vjen e bën fushatë, në radhë pakon me bërë rrugën e premtojnë rrugën. Bëjnë fushatë për të bërë rrugën. Edhe ku vje puna, mëra 4 vjetës bëjnë asë rrugë, asë gjo, asë kanalizim, asë gjo. E shëfë këtë rrugë, e shëfë të lomë të. Jenë hale këtë me njërë. Ta e në ure zezë. Sa ko ka që është në këtë gjëndje? 20 vjetë. Kështo është. Për rrugën tonë, imësoj që ka shku disa herë në komune, atje të bashkia. Kanë thënë do vim, por nuk është bërë asë gjë. Vetëm ku kanë votot vinë. Këtu me nderi ush, kur hapën gropët të kodra, merë dhe me nderi e gjithë. Bëhet lumë, nuk kemë, fmi tonë vujnë kërë shkënë shkollë. Sa ko ka në këtë gjendje? Po ka ko, në fakt, ka e 5 vjetë. A është interesuar dikush nga bashkia? Kanë ardhë, kanë thonë do bëjmë punë dhe asë gjithë kanë punë. Aqë vujmë që s'ka ka të shkojmë në dyjatë, aqë vujmë, që edhe fshati se ka këtë rrugë. Edhe bajat e ne mrapam, qofë se kini dalë, kush ka ardhja bëngjeni, s'ka bo më grapa, për i ka njëshu gjimë rrugë, në ka rrugë zotë i fpit e në vetë. Sa ko ka që e vuni këtë gjëndje? Shumë koka, që të themon ty? Êshtë interesuar dikush? Asë një, dërë të shi, asë për rrugën, asë për bajat. Ardhvinë, morën vatët e në qofë që shnosh, thotë. E kësho. Ka qënë më mirë, për ta një është degraduar fare, nuk e dim do më thënë, nëse do në premtojnë të në regulojnë, do më thënë këto zjedhjet. Sa ko ka që është në këtë gjendje? Një vit e gjysëm, ka. A është interesuar dikush? Asë një së është interesuar, një dyrë raste e kanë gushur vetë të familjarët që janë këtu afer, edhe asë një zdo di njëri fare, po fjeshtë mundojnë që të mbajnë se cili nga pak, po. E mira është të vinin që këdorë. Kjo rrugë shifët është për faqet zizë, kjo kur bje shi, mushet për dalin gjithë ujnë të zizë. Sa ko ka që është në këtë gjendje? Unë kam 10 vjetë dhe 10 vjetë në shofet e mujnë e gjizë, tuk e u mëshë rruga komplet, tuk e shku dhe rinë poshtë, të në mbyllë dhe në përshpia. Dhe asë kush nuk është interesuar? Asë njëri. Ju zërin e keni ngritur? Po, kanë shku këto kom shite dhe asë njëri se ka qakokën, falë. Në vje keqë, po i shalë do zotin në ndimën. Në ndimën ju si televizion, pas edhe ne do shkim të ankomi, ke këto. Kjo rrugë që shifë në dhe vetë është një gjendje katastrofike dhe kemi marë premtime nga kryebashkiaku kur pati nevojë për votat e kësaj lagje, që do rregullon të paktën këtë kanalin këtu për pallë nesh, sepse janë gjithë ujet e zeta që vijnë nga kodra dhe dalin në rrugë kryesore. Mirë po, sa që shifni nuk ka ndryshuar si gjo. Rruga nga këtë po, ajo që ka qenë para 4 vitesh. Për një kanal që për një shpenzim shumë, po thuj që me fonde shumë të paktën, nuk arritu, nuk bëhet fjalë më për shtrime tjera. Kupton që ku kemi përfundu? Shumë keq. Imi të shkëngjim totalisht me këtë situatë. Një situatë e tillë e degradimit infrastrukturor në shumë zona, madje edhe në lagje tradicionale të qytetit, kërkon projekte të reja zhvillimi urban dhe një tjetër vizion të artës së shtrirjes së investimeve publike.